Po, kalëm tek futbolisti tjetër. Është Elsej Hysaj, po. Hysaj është natyrisht lojtari më i fokusuar nga mediat dhe lojtari Shkodran, Elsej. Lojtari që natyrisht lojtari i Napolit që ka qenë në të kaluarën dhe aktualisht lojtari i Lazios, gjithmonë ka qenë në qendër të vëmendjes, ka qenë një shtyllë e jashtëzakonshme, kapiteni i skuadrës tonë përfaqësuese, është nga lojtarët më të rëndësishëm. Ka vënë disa herë pikpyetje në kohën që drejtonte kombëtaren Edi Reja, po sot Hysaj ka ndryshuar tërësisht edhe është një siguri e shtuar. Kemi kaluar tek Mario Mitaj. Mario Mitaj është bashkë fituar i trajnerit Silvino. Ka lindur në Athinë, në Greqi, pra familja e vet duhet ketë migruar më herët në Greqi. Mitaj është thirrur në këto kombëtare me ardhjen e trajnerit Silvino. Ka patur shumë diskutime, shumë dyshime për të, por ai ka fituar të gjitha pozitivisht në adresë të tij, duke u aktivizuar në të gjitha ndeshjet e eliminatoreve gjatë kësaj periudhe, por edhe duke shkëlqyer, gjë që natyrisht i dha edhe hopin cilësor Silvinos në zgjedhjet që bëri. Kemi kaluar te Cristian Aslani, është nga Elbasani, luan tek skuadra e Interit. Cristian është fantastik, është lojtari niveli të lartë, është lojtari që është kërkuar nga ekipe shumë prestigjioze, natyrisht është një ndër emrat që edhe kundërshtarët i trëmben kur e shikojnë në fushën e lojës, kështu që është shumë i rëndësishëm. Vazhdojmë me Ylber Ramadanin. Ka lindur në Gjermani, në Starnberg. Në Gjermani. Ramadani është nga lojtarët shumë të rëndësishëm të mesatarë. Ai që ka lindur në Zvicër në Gjermani, besojnë janë familje të Kosovës. Po, janë futbollistë që kanë lindur jashtë. Po, Zvicra dhe Gjermania janë gjithmonë shqiptarët e Kosovës që kanë emigruar në Zvicër në Gjermani. Po, e vërtet është, sepse pjesa më e madhe lojtarëve janë nga familjet të cilat kanë emigruar vite më parë.